Përshëndetje, Redlytning tu, pram qërë mi se vini në video në tjetër, pram qërë sot do t'jetë një video shumë në shkurë dhe t'ju pise a të shironi të bëj video me CSGO, Counter-Strike Global Offensive, Shqip një qërë, në tjefë se të shironi, like dhe komentoni poshtë ose e dilo e tjera, së gjëroni, shpresë t'ju pëlqej, peace. You got this. Nice! Fucking play the sentry.